E dini që pas ka peshk që ka antifriz në gjak. Mos më ngri gjaku. Kë ka një lloj peshkut në Antarktik, ku e pas ka emrin Antarctic Ice Fish, edhe dhe më thonë për mu i ka me jetu në temperatura -1 gradë. Para më dhe antifriz në gjak, unë e në kërësëm të pas. Edhe është të kuriozitet mas i keme folë edhe për një efekt që e kojme në fish eye. Dhe më thonë sot kam e kalzu 2 sene, qysh me përmisu një video kur është fish eye, dhe më thonë me bo drejt, edhe qysh me bo një video që është drejt me bo fish eye. Një video bëhet fish eye kur lensi është shumë i gjon, dhe më thonë për shembull 10 mm, 8, 7, edhe GoPro-ja i ngjizon që është fish eye. Që në për shembull e kom bo një ngjizim, kisha kom bo një vlog me GoPro, edhe tash po du që kjo mos më duk që ngjizum me GoPro. Çka bojna na? Hyna në Premiere, shkojmë te effects edhe e lypum lens distortion. Që në shqip i bjen shtrembrimi i lensit, e bojmë drag and drop ose do të thonë e qesum në video efektin. Edhe tash kena punë me qëta curvature apo curvature, e qojmë në onën negative ose pozitive. Nëse e qojmë në onën pozitive, keme bo fish eye, halo ma shumë, po nëse e qojmë në onën negative, janë njës video me u përmisu. Edhe për shembull veç e këshqyr ti me sy tanë, pra fërsisht se ku pi bje edhe sa pi bje taman, që në këtë rast e unë e pesho që -20, -21, po punon shumë mirë, edhe video më nuk përduke që është ngjëzume në GoPro. Për me po halo ma mirë, e kom bo një video 2 që të shpejt, që për shembull është dera, edhe ka shtrembrime të hekrav, drag and drop, edhe pe këshyrum këto se qysh po përmisot. Shkojmë te curvature, edhe e ngrejmë 9 majt. Po mujna me ngrej halo. Edhe tash po duke që ngjëzu prej një lensi normal drejt, e jo një lensi wide. Çka është një sen negativ kur e përmisojna këta, është që hupum onash pomje. Sikur në këtë rast, kur ke zerra, moj shumë me po për shembull që të pishe 9 maj qëto, po në momentin që na e banë -20, qaj e pisha hup, edhe nuk më nësh me e këthy. Që është sa i përket se qysh me e përmisu, do më thonë është shumë let. Po tash për shembull po dojna një video që është normale me e këthy me bo fish eye, sukur na për do videoklipe që i përdorin ka njëherë, do këtë interesant edhe është shumë let me bo. Unë që të kom bo një improvizim, kishe jam to e bo një videoklip edhe të këthy ofër kamerës, shkojmë te effects, e lypëm lens distortion, e bojmë drag and drop, edhe shkojmë te effect controls, edhe tash e kthejmë ka ona pozitive, dhe më thonë numrin e bojna plus, që në këtë rast pe bojna plus 55. Efekti herë në port len me që deri 100, po nëse dën halo ma shumë me bo fish eye, mund është që ta me bo nest, edhe prap me qitë efektin për mi, edhe tash prap mujna me që halo ma shumë me bo, që dhe më thonë tash po bje kryet si mull. Po në po kthejna një hap ma për masë se që ka që po mdo këtë aman, edhe tash që ta e bojmë scale, e afrojmë, që pas tyre. Edhe tash shkoj me boj me mask, të me thonë me bo një si vue. Shkoj me kopim këtë pikën këtë 9 majt, edhe ngrejmë 9 majt, edhe këta 9 djath. Të me thonë moni me bo form ovale, ose moni me bo rumullak, qysh do një jo. Okej, që qysh do? Po nëse këshin gjëzu që ta me një lens që është për një me që është to fish eye, onash nuk i këshi pos që është to të prejme. Qysh e bojmë na, shkoj me bojmë feather. Mask feather, që kjo. Edhe veç e ngrejnë këtë gja shumë. Qështo, edhe tash taman po na do këtë sëkur në videoklipe. Pa në follow në Instagram, se qëta video i që asë në Instagram nëse do në atë mi këqyr. Like qëtë video nëse të ka pëlqyr. Edhe subscribe channel se kom e folë shumë që si video interesante edhe shimë në video në arshme. Peace out.